të projektit saj, këtë edhe pak. Jo, se këto janë zbukurimet e arkitektëve. Unë du anën funksionale, nuk du... Ja, edhe këtejti, bukur. Kjo është anën funksionale e gjithë kësaj pjesë këtu, që është komplet e marrume, komplet e kalme. Ne këtë si objekt, për mos me rëzun që të këtë lidhje me të vjetër, ne dumë që ta presit, mos a shkryzojmë pjesën lartë, duhet rritë një kate. Me kate do të bëhet vetëm një gjysë magazine. Ndërsa gjithë pjesat tjetër do të rri në këtë formë, do ta bëjmë disa vene me xham për të kuptuar njerëzit se çka ka qenë. E kuptova. Dhe nuk kam hall vetëm të kuptoni se çka do bëj unë. Po unë du t'i jap gjithë këtë masakër që këtu është bërë për 30 vjet në emër demokracisë, që të gjithë firmat që kanë hyrë këtu kanë thy kolonat për të vjell hekri. Kjo ka qenë historia 30 vjetëve që keni investu këshu. Êshtë këshu të hidoresh? Pa. Apo nuk është këshu? Pa. Po thuje i fjallë. Po. Aktualisht këshu është bërë kjo. Rëpjere si. Të ora, rëmuj e gjitha. Dhe unë falenderoj pra të që do të investoj. Po ju nuk ka nevoj me falenderu mu. Në këtë atë. Se nuk thoni që 30 vjetë kushdo që ka ardhë dhe ka hy këtu, ka thy betonin për të vjetë hekurin dhe për të qitë hekurin. Kjo është e vërtet. Dhe po jo mu ta shofin. Po, dhe këte e bëri në 2011 në Partia Demokratike e prishi këshu. E shkatëroj, brënda një muaj, brënda muaj të shkurt. E ka të ndisën gjithë objekt që ishte në gjithë makinerive pajisi, e ka të ndisën në Gjermanë. Edhe gjithë pjesa jashme që do të bëhet për t'i shërbyjë herë funksionalitetit, po për të rujt edhe historikun e gjithë kësaj mrekullie që ka pas qenë e ndërtume në kohë të komunizmit. E kupton? Kjo është historia. Që... Më thoni... Po, mund të themë në diçka në fakt... Jemi... Unë e kam thënë dhe më parë, vazhdoj të them përsëri që është gjëja me veçantë për qytetin tonë, i cili është ngritur mbi bazën e industrisë së sheqerit. Ama në kapi dhe ato dhita ty, të lutem, se kemi dhe provimtari i qumshi këtu. Mbi industrinë e sheqerit dhe nevoja për punësim në Maliq, po jo vetëm në Maliq, në gjithë bashkinë e Maliqit është shumë e madhe dhe ajo çfarë ju po bëni në këtë situatë që s'ka nevojë për as për fjalë, as për komente, pasi është në degradim të plot, edhe kthimi i saj në gjendje funksionale për t'i vënë në punë, për të punësuar njerëzit, kjo është aja e çdo gjë. O kryetar, unë të falenderoj shumë, vetëm unë kam një problem me administratën e shtetit. Unë para një viti kam dalë para kamerave dhe kam thënë që kjo do të hapet për 6 muaj. Dhe unë para opinionit publik kam dalë mashtrues. Dhe kam dalë mashtrues nga administrata e shtetit, nga Ministria e Ekonomisë, që letrat e mia i ka lënë një vit në raft dhe unë u tërhoqa nga ky projekt sepse nuk mund të vazhdoja dot më dhe sistemi juaj mu më ka rikthyr prapë këtu dhe fjala e një miku tim të shenjtë që lutë të lutem kthehu. Tashi unë po rikthehem prapë, sepse më në fund, Ministria e Ekonomisë, administrata jonë nderuame, ju desh një vjet për të më hapë mu kanalin jeshil për këto gërmava që unë të vit i kthehem jetë dhe në punë. Si do t'i kthehem e një për këto gërmava? Qëfar do të bëhet këtu? Po i kam thonë këto, motër, këtu unë do të bëja punë që di me po, se unë nuk jam marrë me gjëra tjera. Unë do të bëj një fabrikë, do të bëj të lidhur me fabrikën, do të bëj edhe shërbime, si që kam në gjithë pikat e mija, dhe me thonë drejtën, kjo është një peshjesh për Maliqin, po është një peshjesh edhe për Korçën, sepse në rrasë Rozafa vjen këtu, Korça nuk do ketë më vetëm lakrori në byrekun, që ju thonë lakrori korçar me dy peta, por më në fund, edhe mishin e pjekur, por më në fund Korça, një qytet me kaq histori, një qytet kaq intelektual, një gjojel mes Shqipërisë, do ketë dhe peshku. Sepse duke pasur Rozafën, do të ketë peshkun. Dhe gjithë turistët që do të vinë këtu, do të njifen me gjithë gamën e Adriatikut. Qoftë në gastronomi, qoftë në markata për ta blerë, dhe unë mendoj që kjo është një vlerë e shtuar për gjithë këtë rajon, kaq simpatik. Do kemi dhe vende pune gjatë ndërtimit edhe gjatë funksionimit të saj? Dëgjo, unë mendoj që në rast se kjo punë do të kishte filluar para një viti, kjo do të gumzhinte nga cicërimat e njerëzve, si këta zojsh këtu. Ne tashni kemi këtu vetëm fole harabelash. Kjo do ishte këthyre në një fole për njerëzit, për familjarët, për ti këthyre një jetë, për ti këthyre të ëndran. Kupton? Këtu kemi zojsh, fole zojsh, edhe trimlimat mire, tha drejtoresha, të dhive që po na vinë vërdalë. Luc, disa prej portaleve dhe televizioneve, kryetitullin e 10 ditëve të fundit ka patur Luca vjedh kombinatën e sheqerit me 1 euro. Ka një përgjigje?
Dëgjoj, në qoftë se, jo, më nuk është problemi, a mund të quhet dia dhe një investim. Në të mirë të shoqërisë. Luca i ka falë Zoti akoma energji për të pasur mundësi të lërë gjurmët e veta edhe kur mos jetë nesër. E vetëm se ju që keni djalë i ri për të bërë këto pyetje, unë do t'ju them që gjithë raca juaj e gazetarëve të ri që duan të bëjnë tituj për t'u lexuar mbrapa në një mënyrë të pamoralshme dhe pa thënë thelbin e problemit dhe pa u marrë me pozitivitetin e gjës, unë mendoj që këta njerëz nuk do të ecin kurrë në profesionin e tyre, sepse nuk ka turp më të madh që këta njerëz vazhdojnë në ngjyrat e qenërisë 30 vjeçare për të bërë lajmin që të bëjnë pis çdo gjë që ka mundësi të ngjalli shpresë dhe jetë.